Kanali i urave të larta në lagjën numër 14 të qytetit vijon të jetë i pushtuar nga ndotja. Ndonë se është trajtuar gjerësisht në kronikat tona televizive, situata nuk ka ndryshuar. Era e rënë gjatë stinës nxehtë përhapet në të gjithë zonën, ndërsa kudo që të hedhësh syt, shikon mbeturina ku nuk mungojnë as ato inerte. Sipas banorëve në të gjithë këto vite demokraci, nuk është bërë asnjë ndërhyrje për mirëmbajtjen e kanalit të ujrave të larta. Nga 20 e ca vjet demokraci nuk është bërë asnjë lloj investimi për këtë kanal. Po kush e ndot këtë kanal? Po ky e para punës që është gjitha ujrat e lagjeve këtu derdhen. E dyta që nuk është pastruar asnjëherë. Këto kanalizime që gjithas me mbërë këto të rrugve, po prapë këtu dirën. Të gjitha këto kanalizime që bëhen, aty shkojnë urat e zeza. E të barën, qa ka gjithë kjo lagje këtu, i bjafro njëmi shpi, të gjitha. Këto njërën muaj që pastrojnë, pa atje dojë dirën në qenë e matë, se si që po e shif një dhe vetë, se zhjuna me folë. Edhe na kjo bëhet. Pra nuk është të ndërhyrja? Jo. Përveç të ndërhyrja për kej, se për mirë nuk ka. Mua së bashkijas, qeverijas, nuk ka fol njeri. Kur ishin majtë e djathë ndarë, thoshin e ka shteti, e ka bashkija. Tani bashkë janë se kanë, si që shifë një vetë. Shu ka qenë ka 10 vitë? Nuk vjetë pastrojtë? Gjendja më kritike paraqitet në segmentin e këti kanali që përshkon rrugën Kastrati. Arsyeja është e lidhur me praninë e disa subjekteve private në zonë, të cilët mbeturinat i depozitojnë në të duke zgjedhur rrugën më të shkurtër, por më të dëmshme edhe për vetë ata. Kalamishtet, mbeturinat, ujin dotur, era e rënd, e kanë këthyrë të pabanueshme këtë lagje, pasi kanali është këthyrë në një burim për përhapjen e infekcioneve. As ankesat, as protestet e banorve nuk kanë marrë një përgjigje, ndërsa këtat fundit i adresojnë problematikën bashkisë Durrës. Kompana e alarmit ka kohë që ka rënd. Gjendja kanalit të ujrave të larta paralajmëron një epidemi të përmasave të frikshme, nëse ndërhyrja nuk do tjetë e me njëhershme.